Notarja shqiptare Nicole Merizaj nuk ka mundur të kualifikohet në gjysmëfinalen e 100 metrave stili lir në lojrat olimpike të Rios. Sportistja e cila prej muajsh stërvitej me ekipin grek të PAOK-ut e ka mbyllur garën me kohën 59 sekonda e 99 qindat, duke u renditur e pesta në kategorinë e saj dhe 43-ta në klasifikimin e përgjithshëm. Merizaj garoi në baterinë e parë duke u renditur në vendin e 5 mes 8 notareve. Edhe pse konsiderohet një provë pozitive, notarja nuk shënoi kohën e saj më të mirë në këtë disiplinë. Ajo garoi në kursin numër 2 dhe nisi me ritëm të lartë garën duke qenë në grupin e kryesuesve, por në metrat e fundit rivalja nga Malizi Jovana Terzić rëmbeu vendin e 4 me 40 qindat e sekondës. Koha regjistruar nga Merizaj është thuajse 7 sekonda larg rekordit olimpik dhe 8 sekonda nga rekordi botror. Mes notareve që la pas vijën e finishit ishte edhe notarja siriane Jusura Mardini, e cila përfaqësonte delegacionin e refugjatëve. Në fazën gjysmëfinale u kualifikuan 16 vendet e para. E mbyll kështu aventurën në Rio 2016 një tjetër sportiste delegacionit shqiptar, e cila e kishte siguruar pjesëmarrjen në Olimpiadë me ftesë pak javë para startit e vendit më të rëndësishëm të vitit në sport. Sot në orën 16 në Rio do të garojë notari shqiptar Sidni Hoxha në garën e 50 metra stili lir.